E për zhvillimet e fundit politike në veçanti raportet që qeveria ka me aleatët në veçanti me Shëban, do t'i diskutojmë në studio me politologun Fidan Ukaj. Atëherë, Fidan, mirë se ke ardhë. Faleminderit për ftesë. Atëherë, Fidan, po vazhdojmë përsërit flasim për këtë krizë të raporteve, nëse mund themi me aleatët, a mund themi që po flasim për një krizë më thelluar të raporteve, nëse analizojmë deklaratën e fundit të ambasadës së Shëbas, e cila po thotë që është duke i shqyrtuar nëse do të vazhdojë trajnimet me policinë e Kosovës apo jo. Në fakt është shqetësuese lajmi se e ka ndërprerë bashkëpunimin me policinë e Kosovës. E kemi pasur një deklaratë edhe të mëhershme të ambasadorit Hovenier, i cili kritikon të veprimet e policisë së Kosovës, që mendoj se policia e Kosovës duhet të amnistohet në këtë drejtim, sepse janë tjerë cilët japin urna për policinë e Kosovës dhe ata kanë obligim me zbatu ato cilat i marrin si detyrë dhe përgjegjësi. Nëse do të kishte një kritik ose mund të kishte një sankcion, atër janë ata të cilët japin këto urna. Dhe faktori ndërkombëtar ka quajtur veprimet të njanshme. Dhe asësi unë mendoj se policia e Kosovës duhet të amnistohet nga këto sanksione së masa ose pra mund konsideron të rënda, apo jo në rast të shohim sanksione të tilla. Ne fal e përkrahjes së Bashkuarat e Amerikës i kemi të gjitha këto përgatitje dhe të arritura policisë, forcës sigurisë Kosovës, sistemi gjyqësor dhe të gjitha aktorëve të tjerë, cilët e udhëheqin këtë flas për aktor profesional të institucioneve të Kosovës dhe mendoj se duhet të amnistohen të gjithë këta sepse janë të tjerë cilët japin urna dhe sigurisht se këta të tjerë duhet të zbatojnë. Po, megjithatë Vidan, si duhet të shohim tani deklarimet e ambasadorit amerikan i pamë edhe një ditë më parë, gjithashtu dhe ambasadori gjerman, cilët theksuan që Kosova dhe Serbia duhet të kthehen zbatimit marrëveshjes, edhe gjithashtu diskutimeve në kuadër të procesit të dialogut. Në anën tjetër nuk shohim një gatishmëri të palëve për të vazhduar dialogun. Si sqarohet e gjithë kjo situatë dhe ky insistim i aleatëve për të vazhduar dialogun? Po, është që faktori ndërkombëtar, veprimet e institucioneve të Kosovës i ka quajtur veprimet e njanshme të pakoordinuara. Unë e përsëris vazhdimisht se Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kur e kanë njoftë Republikën e Kosovës, sigurisht se e kanë njoftë pa strukturat paralele dhe i kanë pa si strukturat cilat në një kohë do të shuhen ose do të largohen nga territori i Kosovës. Në fakt ka pas një akordim në vitin 2013 për shuhen e këtyre strukturave paralele dhe ilegale dhe ne kemi pa edhe në kronologji të zbatimit marrëveshjeve, na kujtohet Shtetet e Bashkuara të Amerikës kërkonin një afat kohor 10 mujor. Nuk thoshin se ne nuk e përkrahim konvertimin e targave apo edhe marrëveshjet e tjera, por se kërkonim kohë. Edhe në këtë rast, do thotë këto veprimet, sidomos në vitin e fundit të mandatit qeverisës, lëvizjet e vendosjeve, veprimet që ata i kanë quajtur të njanshme, sigurisht se faktori ndërkombëtar nuk po bindet se duhet të jenë kaq veprime të ngushtme, por të kenë një afat kohor pak më gjatë që po megjithatë kanë kaluar Fidan ka disa vite prej në shkrimit të arritjes së marrëveshjeve. Tani po, si sqarohet të gjithë kjo kritikë nga ana e qeverisë? Barra dhe përgjegjësia mbi ata të cilët i kanë nënshkruar si kanë zbatuar. Ndërsa Zoti Kurti po e zbaton disa akordimet në nënshkruar nga para arsit e ti dhe nuk i kanë zbatu, ky po e zbaton, mirë po fillimi i zbatimit, si pas vlerësimet faktorit nërkomtar, dhe në optikën e tyre, vlerësohet se është pak sa i ngutëshëm dhe duhet këtë një koordinim. Po ashtu, ata kanë vlerësu se po rëzikohet prania ndërkombëtare me saksisht ushtarët e KFOR-it, sepse nuk kemi vetëm në komponentë të sigurisë, kemi edhe uleksin dhe KFOR-in, ambasadori amerikan, tha se përzikohet jeta ushtarit amerikan. Dhe pashmangshëm se edhe faktori ndërkombëtar kur thret palët për proces dialogues dhe zbatim të marrëveshjeve, i ka parasysh të gjitha marrëveshjet e akorduara, në fakt edhe kemi të përmbledhura në këtë akordimin e fundit në Brukselit të torit, që janë edhe marrëveshjet e vitit 2011, 2013, 2015, që nënkupton edhe mbylljen në struktura, formimin e asociacionit dhe të gjitha marrëveshjet e akorduara deri më tani, por se po kërkon një koordinim, e po ashtu një mos nguti në veprime të institucioneve për me marrë veprime në teren. Po, dhe a ka rrezik që përshka këtyre veprimeve të qeverisë, Fidan, nëse mund themi si që është ja urës ose tema tjera cilat veç se kanë përfunduar të rikthehen përsëri në tavolinën e dialogut dhe cili është rreziku i rihapjes së këtyre tema pasaj? Po, nëse faktori ndërkombëtar do të rihapte çështjen e urës ose do të kërkonte të ketë një proces tri dialogues, atëri bie që edhe institucionet e Kosovës
të largohen ose nuk kanë përgjegjësinë nga akordimet, cilat faktori ndërkombëtar i ka facilitu, i ka ndihmu, e po ashtu është akordu me palën serbe, sepse ata po thrasin për implementim të marrëveshjeve të akorduara, nuk po thrasin për implementim ose për rifillim të proceseve të reja, dhe nëse ti thret për implementim të marrëveshjeve të akorduara më herët, atëherë duhet zbatohen. E pjesa e akordimeve sigurisht se ka qenë edhe ura. Mirpo ne e kemi dëgjuar në vazhdimsi ambasadorët e Quintit, e po ashtu edhe NATO-n, të cilët kanë thonë se për momentin faktori siguri, sidomos ambasadori amerikan, tha se në këtë moment do të thotë komponentët e sigurisë po vlerësojnë se nuk është koha e duhur. Dhe ata asnjëherë nuk i kemi dëgjuar duke thonë se ne nuk kemi për hapjen e urës. Do thotë ura duhet hapet, edhe vetë Komisioni Evropian në raportet e tij të një pasnjëshme, dhe më tonë, ka vlerësu se ura duhet hapet, ka nda fonde për i konstruktim, me po ashtu, ato detajet e vogla për testimin e ures edhe gjërat e tjera, më ndoj se qeveria e institucionet i kanë plëcu, tani më të gjitha, ose e tërë marveshë, e arritur ma erët, e që ka pas edhe një datë për hapin, nëse s'ka boj 20 janari i viti 2017, e që është e i kalu një gjë e tjilë, mirë po më ndoj se komponente sigurisë kanë vlerësu se nuk është koha dhe momenti dhe me këtë shtrirje të autoritetit e mbylljen e këtyre struktura paralele dhe ilegale, që mendoj se duhet të jetë në koordinim me faktorin ndërkombëtar, sidomos me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mendoj se do t'i vijë dita edhe hapjes së urës dhe do të bindet edhe faktori i sigurisë, komponenta e sigurisë, janë plotësu kushtet dhe ata non betona që i kanë gjetë dikush, largohen atë hapet ura. Dhe Fidan, a mund të themi që ndoshta ky kundërshtimi i bashkisë ndërkombëtare për gjitha këto veprime në qeverisë, si mbylla strukturave, hapja urës së hibrit e këtyre bankave postare ilegale, ndëlidhet me këto çështje të cilat ndoshta do duhet të rregullohen brenda asociacionit dhe andaj kemi një kundërshtim kaq të madh, qeveria e ka vërejtur këtë element apo jo? A mund të ndëlidhen këto tema tani me çështjen e asociacionit? A hyn te çështja e asociacionit? Edhe i mbyllëm, edhe i lëm pa mbyll asociacioni, dhe po ashtu vlerësimi për asacionin, që do të shkojnë gjykatën kushtetuese, një gjë të tillë ka më ndodhur, dhe kena një obligim ndërkombëtar cilin e kemi marrë. E kemi bërë edhe në parlamentin e Kosovës. Asociacioni do të formohet, mbetet shihet se cili do të jetë pikë propozimi, do të jetë ky propozimi i faktorit ndërkombëtar, apo do të jetë një asociacion i cili do të shkruhet nga institucionet e Kosovës, apo do të mirë nga propozimet e mëhershme. Dhe patjetër sa i do të kalojë përmes filtrit të gjykatës kushtetuese. Do të thotë gjykata kushtetuese është organi vendimtar i cili do të vlerësoj se çka do të themelohet dhe çka do të ndërtohet brenda këtij asociacioni, a do të ketë një përgjegjësi siç e kemi pa në këtë propozimin evropian që po e quajnë modern evropian, shtrirje ose kompetenca edhe në aspektin rural e urban, me kompetenca edhe në aspektin shëndetësor e territorial, apo do të ketë kompetenca më të kufizuara. Dhe nëse kryeministri Kurti pas non Kurtit do të propozojë se do të delegojë për interpretim njërin nga draftet së draftin e tij dhe pas verdiktit të gjykatës kushtetuese sigurisht se asociacioni i ka të gjithë elementë që më pastaj do të themelohen ose do të ndërtohen si institucione brenda këtij asociacioni, pra nuk e që do të jenë veprimet cilat e evitojnë themelimin e asociacionit. Kjo është marrëveshje e marrë ndërkombëtare obliguese për Kosovën, edhe vetë kryeministri, domethënë e ka pranuar, është pika 7 po ashtu pika 10 atyre pikave të marveshjes Bruxellit dhe Torit, ku flet për asacionin, pikën 10 flet të gjitha marveshjet, pika 7 flet, dhe më dhe eksplicit veç për vetë menagjimin që e ka qujtë kryeministri Kurti, dhe jam i bindu që njëra nga propozimet, apo dhe një propozimi kryeministrit, do të shkoj për interpretim gjukatën kushtetuese. Dhe sa ka gatishmëri nga ana qeverisë për të adurguan gjukatë kushtetuese, ku në tjetër e shojmë një shëndrim të tillë të cilin po e shohim nga ana Serbisë, e cila mund të themi edhe po shkel marrëveshjet e arritura për cilat edhe është pajtuar. Tani çka mund të presim nga palët, sa larg janë çndrimet e palëve duke i parë këto çndrime? Shiqja mungesa një presioni të madh ndërkombëtar, Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë në proces zgjedhor, ne jemi shumë dinamik. Procesi zgjedhor, edhe Bashkimi Evropian akoma nuk është i konsoliduar tërësisht. Domethënë kena shumë të fundit, edhe zoti Lajçak, zoti Borrell, edhe mendoj se ky mungesa këtij presioni të madh ndërkombëtar mbi palët, do të thotë me i rikthyn proces dialogues me të vërtetë dhe me vë presion
që me i zbatu akordimet e arritura, i ka largu ose e kalon, dhe më thonë, e ka shtin fakt dialogun në Qërsokak, i ka ndimu pashmangshëm edhe Zoti Lajçak, duke nxjerrë tema cilat nuk janë pjesë e akordimeve të arritura ma herët, ai provoi me çështjen e dinarit, më pastaj u paralajmëruar edhe çështja e urës, dhe mendoj se një dëm shumë të madh i ka bërë edhe vetë facilituesi ndërkombëtar këtij procesi dialogues, e ka shtin Qërsokak, dhe po ashtu mungesa e këtij presioni të madh ndërkombëtar mbi palët, do të thotë po e shohim një ngërç në implementimin e akordimeve të arritura më herët, dhe mbetet shihet dinamika e re nga viti 2025, kur do të përfundojë procesi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të përfundojë edhe në Kosovë. Dhe jemi bindun se faktori ndërkombëtar me saksisht Bashkimin Evropian atë datën ose vitin 2030 që e sheh si vit mundësisë për Ballkanin perëndimor, ndoshta do të fillojë një dinamikë më të madhe, një presion më të madh ndaj palëve që me arrit që vendet e Ballkanit perëndimor të jenë pjesë e Bashkimit Evropian deri në 2030. Po, megjithatë, fitan çfarë presione tjetër mund të shohim në rast se palët nuk po binden as kur u thuhet se nuk mund të integrohen, nuk mund të antarësohen në Bashkimin Evropian në rast se nuk e vazhdojnë dialogun edhe zbatimin e marrëveshjes. Çfarë forme tjera të presione mund të shohim? Po shisho ti, kur i thu për shembull Serbi se fut atje në kapitullin 35 në rrugën e saj, mirë po në anën tjetër do thotë nuk ka asnjë mas në teren kuptimin e aspektit financiar, në nënshkrimi për litium, në nënshkrimi për rafale, më pastaj ky ndarja 6 miliardësh nga ona e Komisionit Evropian, dhe nuk në, do të thonë, nuk janë kufizuar të gjitha këto, edhe litiumi, edhe rafale, edhe kjo ndarja e shumës, në fakt ndarja e shumës nga Komisioni Evropian, edhe për Kosovën, edhe për Serbinë, kanë kushte normalizimin e raportëve. Mirë po, kjo politika toleruese, sidomos nga Zoti Bora dhe Zoti Lajçak, nonën e Serbisë dhe presioni i madh për Kosovën për themelimin e asociacionit, domethënë nuk ka kriju një balans në proces dialogues dhe mendoj se faktori ndërkombëtar duhet me përpas për bazë një gjë të tillë ta ndërtojë një strategji më balancuese dhe mbetet që jetë tasha do të ketë një facilitues të rria, po zonja Kallas do të vazhdoj vetë. Kemi paralajmime se do të mirët në procesin dialogues, po ashtu mendoj se edhe vendet e kuinti, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duhet jenë shumë rigorozë, sidomos me Serbinë, se obligimet e marrëra në Bruxelles dhe në orë, ka obligim të zbatoj nëse vërtet dëshiron që të jetë pjesë e Bashkimit Evropian. Dhe në anën tjetër, sa rigozo, sa tashpra dhe rigoroze që po thua kanë qenë shëbat me Kosovën, kur me Serbinë thoni që duhet të jenë më shumë. A kanë qenë më tashpra me Kosovën ajo? Mendoj se kanë qenë pak të padrejtë në raport me Kosovën, sepse insistimi me themelu asociacion në komuna me shumicë serbe, në anën tjetër do të thotë jo shumë larg disa ditë, në sakt nuk po më me ditë nga data 24 shtator, presidenti Vučić ka marrë pjesë në proces dialogues në Bruxelles. Dhe jo shumë nga kjo ditë, domethënë ka provu me aneksu një pjesë territorit të Kosovës. Mm-hmm. Ky është argument i fuqishëm se Serbia procesin dialogues e ka vetëm sa më i tregu faktori ndërkombëtar se ne e duam Bashkimin Evropian. Dhe sa nënë tjetër bën plane për aneksim. Dhe ky argument i fuqishëm që tani me faktori ndërkombëtar ka, domethënë është një argument që faktori ndërkombëtar duhet me përdor, e po ashtu të jetë më rigoroz me Serbinë. Mirë po, këto lëshimet, sidomos në nënshkrimin me litium, e po ashtu në nënshkrimin për me ishit rafale e Serbisë, kjo politika toleruese ndaj presidentit Kosës të kohës Miloševićit, nuk e disiplinon, për kundër zë inkurajon Serbinë presidentin Vučić që me vazhdu këtë politikë destruktive, e po ashtu me e qunë pa funësi në palimet qëtë politikë që nanën tjetër më ardhë në Bruxelles e mu parasit pasorë, ndërsa nanën tjetër me përvu për me struktura paralele e kriminale, ndoshta edhe grupe të armatosura cilë tjetojnë në Serbi që të provojnë një Banskë të dytë. Po, dhe kur flasim për Banskën në një vjetorin e këti sulmi terrorist, ku është sot vendi, nëse mund themi, a mund të konsiderohet që Kosova ka shënuar një sukses me ngritjen e kësaj akt akuze dhe me parandalimin e këtij sulmi? A mund të konsiderohet kjo një sukses nga ana e Kosovës, da kemi sot më shumë stabilitet edhe në aspektin e sigurisë, edhe në aspektin politik kur flasim për veriun ajo? 24 shtatori ishte dëshmia dhe argumenti më i fuqishëm se Serbia nuk e don perëndimin, e po ashtu ka përpjekje me destabilizu të rajonin. Ai në fakt ka provu me Kosovën,
provon me Bosnën, provon përmes Malit zi, domethënë është delja e zezë e tërë Ballkanit Perëndimor dhe problemi kryesor i mos integrimit Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian. Mendoj se prokuria speciale ka bërë një punë të jashtëzakonshme. Brenda një viti ka arrit me ngrit një akt akuzë të fuqishme, siç e kanë quajtur ata, dhe është një prej sulmeve më të mëdha në premasat e tij, në kapacitetet e armatimeve, po ashtu të logjistikës dhe të njerëzve të cilët kanë marrë pjesë në aneksin një pjesë të territorit të Kosovës, dhe mendoj se tani më institucionet, në fakt gjyqësia e ka një akt akuzë dhe jam i bindur se ata njerëz do të marrin dënimin e kapital. Mirë, po në anën tjetër është një argument i fuqishëm për faktorin ndërkombëtar se Serbia nuk e dëshiron dhe nuk e don Bashkimin Evropian, sepse ajo ka marrë obligimin në Bruksel e po ashtu nohër dhe nuk dëshiron me i zbatu, sepse ka dërguar edhe një letër në drejtim të Bashkimit Evropian ish kryeministja Barnabas, për cilën nuk dihet nëse është tërhequr apo jo tani apo. Në fakt ajo u demantu zoti Lajçak, sepse mundësia me e konfirmu nga ana e Serbisë ishte, por një gjë të tillë nuk e konfirmoi Serbia dhe e do më thonë, dul bluff, zoti Lajçak. Pikrish për këtë, edhe thashë edhe ma herë, që një prej dëmtuesve kryesor, procesit dialogues, futjes në Çorsokak, i procesit dialogues, është pikrish zoti Lajçak, e po ashtu edhe zoti Borrell. Dhe kjo dyshe, njërin përfaqësim politikës jashtë me tjetëri si facilitues, i namën të 27 shtetë bashkimit Evropian, e kanë dëmtu këtë proces dialogues. Sa ma shpej që të largohen nga ato pozicione, këta dy dhe ardhja në pozicione treja, njerëzët cilët e kanë besimin të dyja palëve, sepse Kosova ka humbë besimin edhe në zotin Borrell, edhe ma shumë në zotin Lajçak, mendoj se do të ishte një shpresë për rifillim procesit dialogues, e po ashtu një strategji ma balancuse për palët, nëse i thu Kosovës me formua asociacione komunave më shumë i serbe, duhet këtë kërkesa dhe për palën tjetër. Dhe kjo ka vazhdu, do thot, vetëm për palën kosovare, ndërsa në anën tjetër, Serbia është amnistu, asnjëra nga kërkesat nuk është realizue, po ashtu është inkuraju me bleme, nënshku kontratat majme me Bashkimin Evropian. Po, dhe përveç largimit të tyre, Fidana, do duhet qenë ndoshta edhe një llogaridhënie për mënyrën se si ata kanë udhëhequr këtë proces të dështuar i cili po kushtrohet aktualisht ajo. A do duhet jep një llogari? Shiço, në CV-n e zotit Lajçak pa shpangshëm se ai ka marrë obligim nga 27 shtetet e Bashkimit Evropian, sepse ka marrë edhe pagesë për me e bëu facilitimin, ndihmimin e procesit dialogues dhe pa shpangshëm se në CV-n e tij do të shkruhet se ka ndodhë një përpjekje për aneksimin e një pjesë të territorit ku ai është... Pra do t'i mbetet e shkuar. Pa tjetër, dhe më thonë, nëse ai flet për suksese, nëse ka suksese, pa shmangëshëm se duhet marrë dhe dështime. Ne kemi po atash së fundit duke thonë se të dyja vendet nuk janë të gashme me u afru e me i normalizu. Mirë, po dhe më thonë, këtë gjuhë po e ndëgjojmë në fund mandatit ti. Dhe për 4 vite, unë jam i bindë që ka kuptu se nuk janë të gatshëm palët. Mirë, po me gjithat, a i ka shërby njërës palë, e ka dëmtu këtë proces dialogues dhe mendoj se Bashkimi Evropian e ka humbë një kohë të vlefshme me një facilitues të tillë që e ka futë në çorsokak. Pashmangshëm, pas përfundimit të mandatit të tij, do të dëgjojmë kritika e po ashtu vlerësime edhe negative, sepse zoti Lajçak e ka bërë dëmin e madh. Po, dekret në fund Fidan, cila ishte çësia ose strategjia e qeverisë karshi procesi dialogu, shumë shpesh e kemi parë që është kritikuar për mënyrën se si sipas opozitës sidomos ka rënë në grockën e Serbisë. A ishte kjo strategjia e vetme me cilën mund të çojë se procesi dialogut Kosova jo? Shqo, ne kemi një kërkesë tash fundi nga zoti Sarazi për largimin e disa masave për mundësinë e Kosovës të marrë pjesë në CEFTA, e që CEFTA është hinë në umbrellën e procesit Berlinit. Dhe një kryenësi e kryeministrit, mendoj se ndoshta me drejtë janë vendosur ato masa në kohën kur janë vendosur, sepse kemi pas kindapimin e tre policëve të Kosovës në territorin e Kosovës, pastaj kena pas përpjekje për aneksim. Dhe këto masa mendoj se kanë arritë efektin e vetë. Dhe tani me ne duhet të fillojmë me një strategji të re. Strategjia re duhet të jemi më dëgjueshëm ndaj faktorit ndërkombëtar. Ndoshta nuk e kemi arritë të gjitha qëllimet 100% të mbylljes të gjitha struktura paralele. Mirë, po mendoj se puna e madhe është bo. Po ashtu edhe efekti këtyre masave është bo. Nëse me drejtë kemi hezituar të jemi pjesë e Ballkanit hapur një ide e kryeministit Rama, presidentit të Vučić,
dhe kemi trumbetu, kemi fol, gjithë vazhdimisht se ne duhet të jemi pjesë e procesit Berlinit, atë ne duhet të jemi pjesë e procesit Berlinit. Ti ndëgjojmë ndërkombëtarët, ata kishin një propozim që të jemi me emrin ton, Kosovë, jo me përfaqësim nga ana e mikut, dhe të bëhemi pjesë e këtyre iniciativave rajonale, po ashtu koordinime të ardhshme për veprime, ti kemi të koordinuar me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe alatin, tjerë evropian. Sepse veç fal këtyre koordinimeve të veprimeve, kemi arrit 117 njohje, po ashtu kemi arrit të jemi pjesë plot organizatave. Pra, shkuar që qeveria të jetë dëgjueshme. Mendoj se duhet ndroj strategjin e veprimeve. Atëherë, Fidan, falenderoj shumë për këtë analizë. Faleminderit për kohën. Faleminderit.